Serbia qëndron përpara një sprove të madhe që është politika edhe Kosova edhe Bashkimi Evropian. Deklarata është bërë nga ish shefi I delegacionit serb në bisedimet me Kosovën Borislav Stefanovic. Opinioni I tij vjen pas paraqitjes së kushteve të qarta për nisjen e bisedimeve të antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Por kërkesa e re dhe më problematike është ajo për nënshkrimin e kontratës për marrëdhënie të mira fshinjësore me Prishtinën. Politika edhe Kosova edhe Bashkimi Evropian është në sprovë të madhe, tha Stefanovic, ndërsa shtoi se nuk do të shkonte aq larg sa disa analistë për të konstatuar se kjo politikë është shkatëruar, por do të kemi nevojë për shumë mençuri politike, takt dhe realizëm në arritjen e kompromiseve të dhimbshme me Prishtinën, tha ai. Borislav Stefanovic deklaroi për agjencinë Beta se mesazhi nga gjermanët I fundit në grupin e porosive që vinë për politikën serbe duhet kuptuar në mënyrë shumë serioze. Komentet erdhën pasi përfaqësuesi I lartë I partisë CDU në qeverinë gjermane, Andreas Schockenhoff, deklaroi se Gjermania do të kërkojë që përpara fillimit të bisedimeve për pranimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, Beogradi të nënshkruajë një kontratë me Prishtinën, me të cilën detyrohet për vendosjen e marrëdhënieve të mira të fqinjësisë.